Kemi shikus shumë interesant të të si të lërgohëm nga kazino hos një këshil. E para dhe më thonë është me mësu, me fillu me lezu, me i qelë sët, me kuptu kush është Allahu, kush është e vërteta, si janë mësimet, që ka është halal që ka është harami, me ditë me i dalu këto. E, pasaj me e ndryshu shëtrim, nuk mund është me nejtë me shokët e cilët lujnë të anditën ose të natën kazino, edhe pasaj ti më thonë në po lujnë. Njerëz sikur se një, një person i cili rrin ta nditëm me njerëz të cilë pinë duhanë dhe kjo dojnë me lonë duhanën, ata të pi. Sepse, kur gjë kur gjë, dhe të rrimisht timi ty në kam ju afru edhe këti edhe kjo, kam, kam u dërzu dikur. Këndaj edhe e, prej regullave të ndryshime të një njeri ose një shëshri, ashtë që me fillu me ndryshu shëshninë. Ti nëse dënë më u banë nëryshe nga kryqe e jetë, duesh me nëru shëshnim. Nëse rrinë me të njetit shok, 20 vjetë, edhe ta është po dënë ti me ndryshu, pa apet me nëndë me që ata shok është problem. Me nëndryshu shëshrim. Me në kuptu që është të ra, me nëndryshu shëshrim. Me fillu me bodo a. Që Allah me të një musikani asë të cilët janë në, narkoman në kazino. Se nuk është narkomanive, gjdo sen e cilët të, të provët dhe nuk mund me kontrolu vetën e vetë se edhe mas njëra haram, ka edhe narkoman në gjëmë rrimë, la një zëtorë në ditë flenë e, këta persona dhe ma thënë duhet me ba sa ma shumë duata Allahu pastaj me fillu me dhanë sadak me dhanë sadak që Allahu të zëvgjel me i kërku përmes sadakës me të shëru se për jam e dhe lësë Allahu a.s.m. ka thënë shërani të sëmur të juj me sadaka një preforma, normal se duhet me lupi lachen ku t'jemi të sëmur dhe t'jo me mendu që veç e lyp se bepët, i merë se bepët, me sadak, e pas taj, më shtetë është Allah dhe jep sadak. E kjo të shkosh në për kazina, të humë kohën, të humë bësh pasurin tane, të anë, të humë jetën të anë, dhe më dhanë, të fillesh me marë stresë, dhe dhe aty që njërë më dhe stakë për Allah dhe me shku me bon vetë vrasje, me shkatru dhe familjen, edhe fmit, kjo është një dojë smundje, smundje pësi që cila ka kaluat në smundje gjepi, duhet me dhanë sadak, me kërku prej familjarëve, si do mas nëse i ke gjallë, me kërku për e tyne që ata me bo doa të Allahu, sepse duaja e prindit nuk refuzohet. Keni kujdes, kujdes me prind ju që e, mundoni me kërku për e tyne me, me bo, bo doa të Allahu. E, këto e ndoshta edhe një gjë tjetër, Allahu Gjeleshanu ka të regu, në Koran ka thonë, mosu afroni amoralitetit, zinasë. Mosu afroni, dhe më anë, nuk ka thonë mos bani. Po mos u afroni, u lemat kër, kanë komentu, kanë thonë mos më u afru të rrugët të cilat qojnë në amoralitet. Edhe kjo, mos më shku që anik, mos më shku në njëtin lokal, mos më shku të njëtet e, faqë ose programet internetit ku luhën kazinot, në më thonë online, ose, ose kështu direkt më shku atje në ato, në ato lokale ku në no, amë i marë se bepet, në momentin që shkon në gjami, shkon me një shokt mirë, rrin në shpe, mer lezon diqka, edhe nuk e qon me ndjen dal nga dal, filan duke e haru edhe, oj, i zor filimi. Pastaj, ajo, ajo rutina, non vjetë kështu disa e, prej njerëzve dhe van, të veç zhvillimi kër flasim ana psikologike rutina non vjetë dhe më thonë nësë arrin 90 ditë dit me bo një rutin nga ajo që ka pas nga ajo zakonshmja e prapa me ndru edhe ai që do me lënë duhanin, edhe ai që do me lënë kazinën, me mujt modit me bë praktik në diçka, edhe ai që për do me shku me fal në xhamin. Pastaj me kalimin e kohës fillon me u normalizuar dhe me u bën si pjesë e jetës. Me mujt do të thonë këta me arrit pra me marrë se bepa fetare edhe ato, edhe ato të të përditshme me një rrugë shokët e tjerë e tjerë e tjerë. Edhe mos penet me ata të cilët unë e dia fitova, çka është hupi çka është sallati, A ndjesia fillon ora e ngjall për vitet